Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Iken dimri, moti merr kthesën e papritur në mesjavë, ja çfarë thotë sinoptikania. Java 2 e shkurtit duket se ka rezervuar një mini pranverë për vendin tonë. Meteorologja Trinalda Shaholli bën me dije se pjesa e dytë e kësaj jave do të sjellë temperatura deri në 19 gradë Celsius. Si pas saj, temperaturat janë si pasoj e masave ajrore që vijnë nga pjesa jug perëndimore e kontinentit. Kjo javë do të jetë në dominimin e temperaturave që do të jenë nga jug perëndimi i kontinentit, duke bërë që moti ngrohtë dhe me temperaturat e larta të jetë dominuese gjatë gjithë javës. Deri ditën e mërkur, termometri do të ngjitet në vlerën maksimale 16 gradë Celsius dhe ditën e enjte dhe të premte do të kemi një rritje të mëtejshme të temperaturave. Në pjesën e dytë të shkurtit, dy javshin e dytë, do të përjetojmë një mini pranverë, pasi temperaturat, vlerat maksimale do të kenë deri në 19 gradë, ka thënë ajo. Ndër të tjera, ajo ka bërë me dije se vendi do të jetë në mbizotërimin e kthjellimeve dhe të diellit, duke lënë pas motin e paqëndrueshëm dhe reshet e shiut, duke filluar nga dita e enjte. E mëtej, meteorologja ka bërë me dije se kjo valë ngrohtë do të ndikojë edhe në vendet e rajonit, në Maqedoninë e Veriut, ku temperaturat do të jenë deri në 16 gradë Celsius, edhe në Kosovë, ku temperaturat do të shkojnë deri në 14 gradë Celsius.